prej dy ditësh kjo është e vetmja mënyrë për të futur në fshatin e izoluar të Obotit në anën e malit. Janë rreth 1000 banor të cilët jetojnë si në ishull të izoluar, ndërkohë që presin shpalljen e gjendjes së emergjencave. Realitetin në këtë zonë përshkruan më mirë kryeplaku i fshatit Oblik, i cili lëviz bashkë me ne me mjete lundruese si e vetmja mënyrë. Ai tregon se ndihet i indinjuar me deklaratat e pushtetarëve, të cilët thonë se përmbytjet erdhen nga shirat. Ministra si ministri të dy, ata kanë thonë si jeshtë në shumë njërë të kontrolume, po ne nuk kena kush parë informacionit, se se e kanë shumë, edhe sa kanë shumë. Si fshatarë dhe unë si grupë lakishu, ati dhe batë. Nuk ashtë prejshot, pa ashtë vetën për hidrocentralën. A i kërkon me ngulm, shpalljen e gjendjes e emergjensës, pasi si pas ti plotësohen të gjitha kriteret, duke qënë se banorët, po bashkjetojnë me izolimin dhe alarmin. Kja është një gjonë realitet që duhet me shpallë se zbanë, se këta fusha adët mjëven, në pahim gjysë marsit, në me 25 mars, ku është kënë partia punës, janë mjallë kalaboqet, janë mjallë groshet, janë mjallë ullë të didhit, sëtë kja fush nuk të erat edhe i mujë, ose dë mujë. Se tur nuk i kuj për tri dit, asë për tri javë, tur rrënjë me i mujë gjysë. Duke mos dashur të bëj politik me përmbytjet, kryeplaku i Obotit bën një paralelizëm duke thënë se në përmbytjet e vitit 2010-2011, qeveria Berisha jetoj me banorët, dërsa qeveria e sotme nuk po solidarizohet me këtë situatë që po përjetojnë ata sot. Qeveria Berisha ka nërton ministrat në vend, janë fut manga tonë, kurse kja qeveri nuk ka një ministrat në fshatë. Edhe i bëjtë thire që të kishin orë në tonë fshatë, ta kishin po fshatin mirë, ko ministrë bujësijet, ko ministrë e gjirtiket, tonë ministrët me parë në fshatë, mu të kuë banorë, banorët nuk honë mishë, asë honë njërës, banorët i mirë presin, edhe me kjo halët. Tashmë fermerve të Obotit së bashku me të mbjellat janë fundosur edhe shpresat për një të nesërme më të mirë. Situata sa vjene përketsohet pasi vetëm në 12 orët e fundit, niveli ujit është rritur me 15 cm. E para kësaj situate, të gjithë ngrenë supet në pritje të mundësis për të shpallur gjendjen e emergjencës.